nga po ndiqni edicionin e lajmeve në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Kryeministri Sali Berisha i ka kërkuar prokurorës së përgjithshme Ina Rama që të japë shpjegime se kush e urdhëroi që të deklaronte se nuk është bërë padi për dhunim të institucioneve kushtetuese gjatë demonstratës së 21 janarit. Kryeministri Berisha u takua të njëjtën me familjarët e forcave të policisë që në 21 janar u angazhuan për mbrojtjen e institucioneve kushtetuese, ku në fjalën e tij u ndar dhe njëherë tek pozicioni i kryeprokurores lidhur me hetimet e kësaj ngjarje. Zonja Rama mashtroi në prani dhe të përfaqësuesit të vendit më të madh dhe më mik të shqiptarëve në botë, tha Berisha, duke ju referuar deklaratës së kryeprokurores në konferencën e përbashkët për shtyp që ajo dha me ambasadorin amerikan Alexander Arvizu. Puna e shërbimeve inteligjente shqiptare rreth demonstratës së 21 janarit do të jetë objekt i shqyrtimit të Komisionit Hetimor Parlamentar i ngritur në fillim të kësaj jave. Presidenti, kryeministri, ministri i Brendshëm dhe ai i Mbrojtjes do të sillin në kuvend komunikimin me shërbimet inteligjente para, pas dhe gjatë 5 orëve të demonstratës që degenerojnë në akte dhune. Antarët e komisionit kanë kërkuar informacion dhe për urdhrat e policëve bashkiak të Tiranës dhe të rrethëve të tjera në 21 janar. Antarët e komisionit hetimor bën të ditur se janë të hapur për dëshmi të tjera nga cilido qytetar që ka informacione për dhunën e 21 janarit ndaj policisë dhe kryeministrisë. Ministri i Mbrojtjes Arben Imami ka mohuar akuzat e opozitës për politizim të forcave të armatosura. Këtyre akuzave, ministri Imami u është përgjigjur me vlerësimet e partnerëve ndërkombëtar për rolin që luan sot ushtria dhe forcat armatosura në stabilitetin dhe paqen në nivel global. I pyetur nga gazetarët për masat që ka marrë ushtria për protestën e paralajmëruar nga opozita në 28 janar, ministri Imami tha se nuk ka gatishmëri të posaçme në këtë drejtim. Ai shpreson se kjo demonstratë do të jetë një manifestim paqësor. Nisur nga situata e krijuar në Shqipëri pas demonstratës së 21 janarit, kryesia e radhës së OSBE-s, që drejtohet nga Lituania, ka dërguar të njëjtën në Tiranë përfaqësuesin e saj, Evaldas Ignatavicius. Në ditën e parë të vizitës treditore në Shqipëri, Ignatavicius ka zhvilluar takime me kryeministrin Berisha dhe kryesocialistin Rama, takime që në një deklaratë për mediat ai konsideroi të sinqerta, të hapura dhe konstruktive. Ignatavicius bëri thirrje për frenimin e përdorimit të dhunës, ndërsa nënvizoi se investigimi i paanshëm i ngjarjeve të 21 janarit mund të çojë në një qetësim të tensionit. Përfaqësuesi i OSBE-s tha se palët duhet të shtyjnë grumbullimet masive, që gjithashtu mund të ndihmojnë për ta qetësuar situatën, ndërsa bëri thirrje për rikthim të dialogut politik. Partia Socialiste ka siguruar se mjetet e demonstratës që do të zhvillohet të premten do të jenë Heshtja, Lulet dhe Qërin, në nderim të 3 qytetarëve që humbën jetën në 21 janar. Drejtuesit e kësaj partie kanë ftuar qytetarët të marrin pjesë në këtë demonstratë që sipas tyre nuk duhet të mbajnë asnjë parull dhe nuk duhet të bëjnë asnjë thirrje apo devijim nga kortezhi. Partia Socialiste u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që të ruhen nga provokimet dhe provokatorët. Demonstrata omazhe paralajmëruar nga opozita e bashkuar përbën rrezik për sigurinë kombëtare dhe policia e shtetit nuk garanton mbarvajtjen dhe zhvillimin e këtij tubimi. Është kjo përgjigja e policisë ndaj kërkesës së Partisë Socialiste për zhvillimin e demonstratës së ditës së premte. Një përgjigje e tillë vjen pas demonstratës së 21 janarit, kur një numër i madh protestuesish dispononin armë zjarri, bomba Molotov, mjete të tjera të forta si gur, shkopinj e tjerë.